Ejani Lisus. Drini në tana orët rrin n'derë me ju prit. Urat mbi te janë të bardha, bardh si vala e tij, stinëve të mjalta. E ju keni me u ameltue me nektar lulebletësh. Ejani n'Lisus. Keni me i ndi duart e Gjergjit të Madh tu u betue në besë. Se besa për malësorët është e shenjtë sa vetë shenjtërimi. E në te nuk shkelet. E ju keni me u ndie bash si në shtëpinë tuj këtu. Eja n'Lisus. Prej mureve të kalasë zbresin alakangë trimash që freskohen n'gurrat e begut. E ju keni me e pa me sytë e juj se sa të lehtë keni me ndie tu pi në te. Ejani në Lisus. Pak kohë ju duhet M'u ndal te varri i prijësit që pushon prej shekujve në tokën e bekume. Ai e nin hapin e juj edhe e din për ata që e dun Shqypninë. Ejani n'Lisus, Gjergji i Fishtës e ka lanë të hapun lautën e malësisë. Fjalët e mençura Ka me jau lexue e me ju kujtue se Gegë e Toskë janë një, se zanat mrizojnë hala, se maja e tyrbes vazhdon me e ndalë Murlanin me supet e vet, se kishat e xhamiat nuk ua thynë zemrat të rive që janë dashtë me shoj-shoj. Veç i kanë bekue, ejani, lugina i mban zi shtegtarët e saj që kurrë nuk shtegtun, flamingot kanë ra në dashni me te, edhe ju keni me ra sa ta shihni, se Lisus është dashni për ata që e dinë ç'është dashnia.